Vasilika Budla, e cila u godit me sëpatë në kokë nga bashkëshorti Qazim Budla, është rikthyer në banesën e saj në Breg Shkollë të Vorës. Pasi mori mjekim në spital, ajo rinisi jetën e përditshme, por tashmë e vetme. Për KLAN News, ajo rrëfen tmerrin. Shkoj, mori sëpatën atje, edhe erdhi kështu me një vrapë kështu, edhe vetëm ku ma hyni kështu, beftas kështu nga mrapa. Me zorë, unë pëthem ku a shpëtu mirë. Nuk është lojtë e spatën kur e mbante, prapë se do të me më qëllu prapë. Unë shpëtova kotë më. Të martuar prej shumë vitesh dhe pa fëmi, gruaja tregon motivin pse bashkëshorti e dhunoi mbrëmjen e të hënës. Thonte, ke pru kolovarë në shpi, jo, shkone e brevë. Për shkak të 20 viteve martesë, thot se edhe mund ta falë, por ka një kusht. Në që sa i është i smurë, por në spital, letrin spital, të kurohet. Që sa i rinë mirë, nuk e bona djo, letë vi.